Në kuadër të muajit të fëmijëve autik, Bashkia Durrës në bashkëpunim me Drejtorinë Rajonale të Sigurimeve të Detyrueshme të Kujdesit Shëndetësor, ka organizuar takimin me temë "Së bashku të bëjmë më shumë për fëmijët me autizëm". Kryetari i bashkisë Vangjush Dako deklaroi se shumë shpejt do të ndërtohet në lagjen 17 një qendër sociale, e cila do t'i shërbejë këtyre fëmijëve për t'u ndjerë mirë dhe jo ndryshe nga të tjerët. Duhet të falenderoj deputeten Rodiana Spajiu për iniciativën mbështetëse, gjithashtu edhe doktor Kristaq Utun, me të cilët jemi në bashkëpunim dhe duam të përfshim të gjithë aktorët dhe faktorët e qytetit Durrësit për ndërtimin e një qendre në ndihmë të fëmijëve autik. Është shumë e rëndësishme që këta fëmijë të socializohen në jetën e përditshme dhe të kemi një gjithë përfshirje të tyre. Në bashkinë e Durrësit janë të regjistruar 83 fëmijë autik. Autizmi mund të njihet te fëmijët, tek të cilët vërehet që shprehin komunikim edhe ndërveprim të dobësuar me të tjerët. Njerëzit me autizëm nuk kanë aftësi të kufizuara fizike dhe pamja e tyre është si çdo person i zakonshëm. Për këtë shkak është vështirë të krijohet më shumë dijeni dhe mirëkuptim për këtë gjendje.